nuk ka asnjë lloj ekuivoku. Ky vendim I sotëm I marr haptazi në presionin e Ramës, vendimi I paraqitur që disa ditë më parë nga ministri I Ramës, me presion që ka vazhduar gjatë gjithë kësaj kohe dhe ishte edhe sot në sallë, presioni mbi gjykatën, është vendim për përjashtimin e opozitës nga zgjedhjet. Nuk ka asnjë kuptim tjetër. Është një vendim I cili haptazi ka thyer çdo rregull që deri më sot ka vendosur jo vetëm legjislatori, po dhe jurisprudenca, duke pranuar ankimin e një pale, e cila nuk përbën as minorancë në Partinë Demokratike, por është I shërben I ka shërbyer gjatë gjithë kësaj kohe vetëm një qëllimi. Përpjekjes së Ramës që të mos ketë përballë një opozit vërtet. Partia Demokratike ka qenë fare e qartë, ka ngritur një proces I cili në mënyrë të jashtëzakonshme për më shumë se një vit ka treguar vullnetin e qartë të opozitës për mos qenë pal me Edi Ramën. Sot gjykata zhbëri me këtë vendim nën presion 11 dhjetorin atë kuvend të jashtëzakonshëm të Partisë Demokratike. Të gjithë përpjekjen më shumë se një vjeçare që antarët me votë në mënyrë të përsëritur kanë demonstruar se kush është vullneti I demokratëve dhe I opozitës dhe me këtë vendim sot edhe njëherë përsëris vendim që shënon një ditë zezë për drejtësinë dhe për politikën shqiptare ka vendosur një precedent 32 vite pas themelimit të pluralizmit me vendim gjykate u vra pluralizmi. Kjo është vendimi sot. Si do të regjistroni pra grupim Berisha në zgjedhjet dhe së dyti a do ta zbatoj zoti Berisha vendimin e gjykatës për të lënë me njëherë si kur se obligon zyrën e Partisë Demokratike dhe të liroj Selin? Dëgjoni, unë bëra komentin në lidhje me këtë vendim. Çdo hap tjetër do të merret nga instancat, nga organet kolegjale të zgjedhura të Partisë Demokratike, jo ato që ka emëruar kryeministri apo intereson kujdo tjetër. Që nuk përfaqësojnë Partinë Demokratike, por përfaqësojnë një logo të cilën e ka përzgjedhur Edi Rama. Do të marrin vendim, më dëgjoni. Do të marrin vendime, do marrin vendime organet. Cila është strategjia juaj ose më të lutem le ta mbaroj atë gjë. Do të marrin vendim organet e Partisë Demokratike dhe sigurisht populli opozitar ishte sot në shesh. Dhe ajo që ne kemi anoncuar do të në lidhje me përpjekjen tonë për të vënë për të çuar demokracinë përpara, sigurisht me vendimin që do marrin organet e Partisë Demokratike, do të jemi nga tani e tutje, nuk thash asgjë të tillë, dhe edhe një herë të lutem, është deklarat. Jam duke thënë, vendimet e Partisë Demokratike do t'i marrin organet e saj, por ajo që duhet theksojmë dhe njërë sot, ky ishte një vendim që ka shënuar një ditë zezë për pluralizmin dhe demokracinë shqiptare. Gjykata sot provoi që ka rënë përfundimisht dhe totalisht nën thundrën e Edi Ramës. Faleminderit.